A do të largohet vërtet Luizi ditën e sotshme? Njëzarë fizik ka mbëritur në Big Brother VIP Albania duke bërë kështu që banorët ose Luizi të aludoj se a i mund të jetë personi radhës që mund të largohet. Është në disa media dhe lajme disa ditë më parë që Luizi është vërtet i sëmur dhe mund të largohet përfundimisht këtë dështu nga Big Brother VIP Albania. Madje në një moment edhe Andrea në TikTok e ka cekur këtë fakt duke treguar se Luizi ka qenë në një vizitë tek spitali amerikan dhe kjo gjë do të merret vesh ditën e sotme sa i vuan nga një sëmundje dhe mund të përjashtohet dhe mund të largohet përfundimisht nga Big Brother ditën e sotme. Këto dhe të tjera pa diskutim që do të ndjekim live në Big Brother VIP Albania.